Mirë, shumë faleminderit që na japë mundësinë edhe neve dhe gjithë shikuesve të emisionit tonë me ditë pak më shumë për fshatin tënd, vendlindjen e babait tënd është Lumbardhi. Kjo është edhe kulla dhe shtëpia për cilën ndoshta ti din shumë shumë gjëra që kimë na tregu, kështu që faleminderit edhe një herë. Faleminderit për juve, është kënaqësi e madhe dhe veçantë për mua që jeni sot bashkë këtu ku ka lind bab, babgjysh e katragjysh. Është historie e gjatë për këtë kullës tonë, po nështë të ishala na jepet mundësia tjetër herë një intervjis më të gjatë ose një bisid më të gjatë me bo bashkë për me mujtë me të regu gjitha gjanat, se ka me të vërtet histori. Unë mendoj që ka histori të pastërt shqiptare dhe histori të gjatë, po prap se prap është shumë e vërtet që këtu ka lindë edhe është rritë babi, do me thanë bashkë në këtë kullë. Për shohëm në bashkë. Duhet me qenë shumë vjeqare, përsej? Është, mi kam bi 150-200 vjetë që është maru. Këtu kam nejtë dhonë një kodë, me thane, edhe pse kam linë Prishtinë, gjatë pushime verore gjithmonë me knatësi ke me arë këtu, sepse sidomos gjatë vere, se ka një gjelbrim shumë të mire, ka një pamje. Jo vetëm kulla jo në shpia jon, po e ka edhe gjithë fshatin i pamje shumë të mirë, edhe është knatësi me qenë që në këtë vend. Do të shumë i mirë për më ullë na dhe me bunë i muatet. Së është problem heqë. Po i përshtate me. Okay. Tregon pak për familjen tënde në këtë fshat. Për kohën e atëhershme, besoj ki shumë nostalgji në këtë vend dhe të kujtohet sa arë që vjen. Po, mune, do me thanë, kam thanë shpesher që kam linë Prishtinë e di, tashmo, kuja gjithë, po gjatë pushime e dherës gjithmonë kemi qenë këto, kuja 3 muj, 2 muj po se bo, edhe është thanë knatësi, sepse për para ka pas një harmonimat madhe, një dërshurimat madhe, një ndër njerës të familjes, po edhe me njerës tjerë, do me thanë, dhe kemi gëzuar respekt madhë edhe në fshat, edhe ma gjallë për arsye se pash agja i babit ka qenë një njëri që i ka ndash shumë një pjesë madhe e Kosovës. Kështu që normal që kur kemi ardhur kemi një vetën shumë mirë edhe kemi kalu shumë mirë, sepse më kujtohet, do me thanë, më kujtohen shumë gjana, po gjana që në kur kemi ardhur për Prishtinë, për shembull, kemi pas qef me angrë ma shumë pi, pe flia, me angrë gjana kështu tipik shatare dhe ka ndosh me shërë që i kemi shti do me thanë të familjes edhe me prej pulla ose knusin e me prej dikuj ka ardhë mërësi. Ja, absolut, jo, se me knatësina kam prit, po është kam një jetë në ryshë, është kam një jetë për mendimin tem një jetë me mirë për arsye se është kam dashuria me madhe. Me qenë në këtë vend ku i të kalu një pjesë, e të këmë disi që tregove, dhe me thonë, ko pas kohë, është shumë e letë një kujtu ndë është asherët edhe gjitha ato momente kur keni qenë fmi. Dhe me tregonë një sharë të zeqëm që keni bo, pikrësht në këtë vend ose në këtë fshatë? Po shere ka pas shumë shpesh prej neve, po fatmirësisht në kanë dosh shumë dhe nuk në kanë zirë pelash, dhe me thonë, nuk në kanë bo me një vjallë, nuk në kanë rak, nuk në kanë në zjerë problem të marë. Oshtë, ka ndohë shpesher që i kemi qu lot me kullot, që përshtojnë këto në karton, edhe masi që kanë kullot, dhe me thonë është normale që do të më këtu i ka dole prej shpije me pi uj, me që të ngon ku pi në uj, sepse edhe bistrica është shumë e mirë dhe mirë po ka e me këtu i prej ati, na i kemi gutë me arma shpejt në shpije me vrapu edhe kur ka ndohë lot, ka ndohë kejtë puja kështë të molestat lotta, dhe me thonë në po prap se prap nuk në kanë zirë të lash. Dhe me qenë se normal që është do është po më djelë ljopë dhe me kanë ma të presta kur janë këthy që kanë hongër diçka edhe kanë normal që kur të prehen me vrap të shpia është logike që hupin atëfar efektin e vetë. Po prap se prap nuk në kanë ngucës, nuk në kanë zirë të lash. Ndryshe tregove të këtejva në kohën e familjes, se përdo me të këtë në atë kohën kër ke filluar bat e pat muzikës.
Gjithsesi se më na tregu pak atë kohë që pa dyshim duhet me qenë pak më ndryshe ose kretë ndryshe për i kësaj që është sot, dhe tona më të pështira. Po, në fillim dhe me thamë kam fillu qështë një kultura artistike, Ajvalia, në Kosovë, mirë po, pasi kam shku në Gjermani, normal që në atë kohë për mua dhe për gjitha ta që kanë jetu jetën e gurbetit dhe kanë qenë gurbet është kanë shumë afështirë për neve me u kyqë në stratë për arsysë se këtu kanë qenë krejtë bashkë. Kurse atje është marë krejtë prej fatit tonë dhe prej punës tonë, është kanë shumë mazorë, mirë po e kam pas fatin që shumë shpejtë dhe në përëndim dhe me thamë, jam pajis me dokumentat tuhëra dhe me thamë, me shtetësinë Gjermane dhe nuk ka pas ma problem urtimi, Kosovë, Gjermani, kështu që në fillim po, në fillim ka qenë shumë shtirë, sepse veç kur i kum po, kur ka nërë dhe atje e strada, kurse mas një kohë kur i më bashkan gjitë me ta, atëherë ka qenë edhe ma letë për mu. Kur të ka mëngu mas shumë të ingrëtësia, familjes, kur ka qenë? Në përëndim? Po, në përëndim unë kam qenë prej fillimit me familjen, normal që familja tjetër, do me thonë këtu, që janë, kanë jetu në Lumbar, jo vetëm në Gjermani, po dhe në Ajvali, kur kemi jetu, do me thonë, na kanë mungu, sepse tash që na kanë dashë shumë, edhe kemi pas një amoni shumë të mirë familjare, dhe normal që edhe në Kosovë, po edhe atje na kanë mungu, mirë po, tash mas pajisjes me dokumenta atër është bo shumë malet për gjithë qka, jo vetëm për Kongën, për dhe për familjën, për gjithë gjona tjera. Me i taj dim që ka këtuar edhe familjën edhe atë për cilën e di që ke një kujdes me aftë veçanë, mirë po në anën tjetër ke shumë obligime me muzikën, një gjirimet, tila, e shumë qka tjetër. Ndodhë shumë shpesh ju me optu në vendet e tjera, me mbajt koncerte, të mungojnë të mitë. Kisha dash me thanë sinqerisht, unë e falenderoj më së pari bashkëshortën që e ka mirë kuptimin që me të vërtetë u tëjë shumë dhe e ka një bartë ma nëse e kemi dy djemë, ta që presim edhe një vajzë, dikun ka shkurti, ka një obligim shumë të madhë me fëmijët, normal që i bjen gjithë kohës dhe me thanë, jo gjithë kohës, po shumicën e kohës, ajo më marrë me ta, unë e falenderoj për mirë kuptimin edhe për tashtin që ja vëdhëron fëmijëve, muaj. Normal që mungojnë, është të vërtet, sepse më bjen me të vërtet shumë në uftu, edhe mungojnë, sidomos djali ma. E kam një dashurime të kështu. Matë veçanta? Matë veçanta, nuk rrim pa babin, nuk e dëm pa babin, absolut. Mirë për tash ka fillu edhe i vogli, dhe me thonë ka fillu me ditë edhe e din ku shoh babi edhe e lypë në stop. Është stirë. Këtë pritjene i ka t'i pare të metës? Po nuk e di, ma shumë kanë gjo ka mami, po kanë t'i paret mje, dhe me thanë, i vogli, onë, si dhe mos kove të fundit kanë vore, bas të fotëm kur kam qeni vogl, i ka shumë gjona prej meje që ka marë, po prapë se prapë është bjandë, onë, edhe unë kam qeni bjandë kur kam qeni të mi, mirë po, ti u rritë që kanë thonë të na ty u që rëdit, jo, po ti u ndryshu dhe me thonë edhe flakët kanë ndryshu dhe kanë t'i pare të 2000, dhe me thonë prej gjeste, po, kanë shumë. Kurse ka pomja fizike, kështu ma shumë mami. Okej, në të regon pak për fëmijët, a kanë shumë preferenca për muzikën, që paragime kanë kërëshuen vazhën për muzikën? Po, i madhët është gjithmoni për men një hit që kam pasë dhe që për mendimin të emës kam e vdikë kur, ka nga hajde me mu. Edhe shpesher kur dalë për i shpia, thot babë, ku po shkon, apo shkon hajde me mu apeta. Kurse normal i këndonë edhe kongë, për shama kongë të mija, ku që zi, kongë, qikën, qike filanit, po delme një djala, a i thot qikën me mu, se le baba i vetë. A i thot e len baba i vetë zedit. Kurse i vogli dhe me thonë e shot tash që si të njën muzikën dhe me thonë din me veqo muzikën pa mërë parasysh qëfar muzikë është e ndonë dhe me thonë edhe valzimin e din që
i ka pas të t'i parë edhe i mali, dhe me thamë, kur kanë nini muzikë, rap, ka fillon me... A me në që ka me vazhdu në një rrugën të ande? Po, unë gjithmonë kam pas qef, më bë futbolist. E kam pas pasion edhe e kam dashtë futbolin shumë, dhe e kam thamë shpesher që pas një lendimit që kam pas, dhe me thamë nuk kam ujtë me vazhdu me futbolin, fatmirësisht me kongën jam lidhë, edhe kam pas suksesin. Kisha pas dëshirë që njani prej tyve bile bëhet futbolist. Qika kismet, isha la lindë që ndash e mirë, e ajo ndë është ta... Falemderit, falemderit. Përmend e pak së ma herët vështërsit. Ti është në Kroatë, ti është në thonë, ti është në zemër gjithë popullit, kjo ka qenë shumë e më njëhershme dhe e letë për ty, me njerë publiku kanë fillu me dasht, po ashtu edhe kolegët e vrejqët që të kanë mendim shumë të mirë për ty dhe që keni raporte shumë të mira. Unë në gjithmonë dhe me thanë edhe pa marrë me kangë, një më kanë shumë i afërt me njerëzit, me shoqënim, me shokë që i kam pas dhe me thanë, prapë se prapë i kam ata shokë që i kam pas. Normal që kam kryu një shoqënim atë gjanë, falë muzikës, kangës, po i kam ata shokë dhe shoqënim që i kam pas dhe me thanë e kam rujt me gjithë, nuk kam ndryshu me edhe në atë aspekt absolut kur qa. Është do me thonë e vërtit që basi të kryo njëri një jemë, do me thonë ka hapët qështë një jema shumë, mirë po në prapë se prapë kam meti njëjti edhe me kolegë që i kam në stranë, do me thonë e gëzoj një harmoni shumë të njërë me ta dhe jam dhe gjithjo. Ok, tasim pak për kanë të reja, për në kjep tri, për në album tri, Momentalisht, unë dhe që kam përfundu, do me thonë, kont që vim për festën e vitit ri, që do të bëhet një incizim, do me thonë, një gjërime vitit ri, që shëqujmë në kështu, do të marrë pjesë edhe në për televizionet tona, që do me thonë, kam për momentin, kam ftesa, besoj që do t'ja rritë gjitha se ashtë, normal që jam i angazhume dhe jashtë me mbramje me ato, po i kam përvundu dikun 4 kongë dhe përmenim në temë të ashtu, nuk e ti ata lërsojnë tjertë pa mirë se onë, mendojnë që kam bodi që ka prata dhe nuk i kam shkëndi jasë sa herë. A ka me i ta bashkëpuntu atë ti të njëjtë në cilë të bashkëpunan vazhdimisht, apo mundu është me ndru, me një orkestrus, tekstrus? Po, normal që ka, dhe me thanë, kam pas edhe për para, po shumicën, dikon 90% ka qenë autori kongre, Mija Fatmir Muja, kurse produksionit ka qenë gjithmonë një njëjtë emra kam. Brava, ka qenë emra kam edhe normal që kam edhe tekste prej të drukujt dhe... Mirë po, nuk kam qef me ndru me ata që suksesi i madhë ka qenë me ta dhe normal që kam qef me bashkëpunu me ata. Që ka pita një këngëtar për muzikës, për pasanës, materiale? Që ka njëre tjetër si e muzikë? Onë mendoj, onë gjithmonë kam thonë dhe mendoj që kush këndon, keq me ndonë, kështu që përfiton shumë shpirtnisht, sepse në qoftë se e mbon një mbramje dikon që ose këndon dikon para publikut edhe e shemasën që të dan atër e shumë njëri ma i ofërt, ma zemër gjon, ma të me thonë përfiton shumë, unë për vetë kam përfitu shumë, unë i du edhe më dojnë. Utimet shumë ta koncertit shumë që në përmendëm. Cili është një një përmendëve që më i da kishë mujtë me zavendësu me Prishtinë dhe Gjermaninë për jetesë. Edhe me Lumbardin. Se e di që kështë thonë Lumbardin. Po, unë me thonë drejten, tash në qovë se thonë nuk isha dashtë me jetu në Gjermaninë të rraj, sepse një pjesë e jetës, një pjesë e gjatë e jetës të emë, me thonë, e kam galu në Gjermani, tashma e kam edhe shpinë atje. Nuk e di, është pytje shumë me vend, po është pytje shumë... Pytje e pështirë për me vend një përgjigje të sakt, sepse për momentin jam i ri edhe
me thonë drejtën tash për momentin nuk kam bejt gurbet se është shumë net me arë për i Gjeronis, për Prishtin. Nuk e di. Nuk e di, po të tre vene që i përmene për mu janë ka, edhe kanë me mbejt gjithmonë transishme. Okay, a kanë qenë fmitë tu me mëndu fshatën e jetë? Bo, pa tjetër, pa tjetër. Edhe, a ju ke tregu paka shumë, mëse hajdo ndështë a nuk jenë fitën qatë njërë sa e në kuptu? Jo, nuk e din halarën, si normal që për shumë më laldioni, djallit madhë, i kom tregu se ku ju ka rritë gjyshi se i thot babush. Dhe i kom të regu dhe me thamë paka shumë, po nuk e dirë, nuk halon nuk kam rritë ajo që me kuptu se ku është problemi. E din që është në Kosovë, e din që kemi me shku në Kosovë dhe e din që kam u këty prapë në Gjermaninë dhe thëtë tash kure shetë që po bomi gati me shku për Gjermaninë, thëtë bërë tash të përshkujnë për Gjermaninë. Ose kur do mi gati në Kosovë, dhe du me shku në Kosovë. Normal. Me përmenda pak është ma herë që publiku me vërtit dhe në vëtë përqenjë që ka kanë të tuja. Dhe me disa prej komenteve që ka lirë ma shumë të përshtipja që i ke marë për njerë në gjatë koncerteve, në përrugë, ne patë mundësi në vrejtë dhe reagimin kër ardhë në fshatë, shumita prej fëmijëve të mahalës, dhe të përshëndetë, të dashtë. Po është knatësi, është knatësi shumë e madhe, është, do me thonë, për ata që nuk janë, do me thonë, në këtë botën e muzikës, nështë ta nuk mujnë edhe me kuptu sa është knatësi që kur e shë, jo vetëm botën e muzikës, po në lamit në ndryshme, do me thonë, sa knatësi është kur e dojnë dikon njerëzit. Nuk e di, unë për veti e një vetën shumë mirë edhe jam në këtë drejtim shumë i lumtur. Tregove katër, e ja katër, ma ndi tash besoj kam fillu edhe aranzhimi këtë për koncertet ndryshme për festat e funditit, për pozgjirimeve televizive që bëhen, në cilin prej vendeve do të jesh më aktiv me muzikë? Gjatë gjerime të vitit ri, apo? Gjatë festave të fund vitit, dhe se i kje dhe mbranje muzikore? Po, normal jam në natën i vitit ri do t'jem Golden Time në Gjermani, kurse natën i dy, dhe me dhe datën, ne do t'jem në Amerikë, New York. Edhe, në besoj që do me pas edhe një mbranje, nuk e di se ku, po kam oferte edhe për ditën e tretë, ose ditën e dytë, me datën dhe. Të kam a kongën tonë dhe që i ke ma përqepi, a të lojmë ato ajde me mu që me përmbyllë të zedër me pikrështat kongë? Po, unë besoj që ajo ka qenë, do me thonë, emblema e Medës që sot është Meda këtu ku është dhe edhe pikrështat kongë, do me thonë, e ka bo Fatmir Muja, dhe me thonë, ka qenë autori i asaj kongë edhe është editu për i produksionin të Emra Kom Tukajini edhe atë kongë e kom për zemër edhe e dojnë gjithë në unë besoj që kom shumë kongë që i du edhe i dojnë tjertë, po ata e kësha lequ prej qitare. Okay, në ato për përmbyllin bisedën, a ke diçka me shtu, në gjithë mund për të rëndrën njerë që i dhe të ndikur mundësine dhe neve me pa përsa për me këtë vend, shumë bukur. Falënderit shumë, normal që ka qenë knatësia veçanë që sot pikrisht në Lumbar dhe kemi e mbakë pa ku e kam edhe temelin e familjes. Unë ju falënderoj për zemërsisht Radio Televizion 21 që me të vërtet kam pas një mbështetje dhe gjithmonë e kam një vetën shumë një të jo. Ju falënderoj për zemërsisht. Falënderoj. Shikuesve po i luajmë me kangën hajde me mu, duke kërkuar që të vazhdoni shoqërimin me televizionin 21.